njerëzit, nuk të le do të, domethënë, që të bëjmë dialog, jo monolog. Jo, dakord. Sepse është tema e bashkëbisedim kam. Bashkëbisedim, absolutisht. Po. Shiko, jam shumë dakord me. Problemi është domethënë që sot njerëzit e shikojnë domethënë ato nevojat imediate, saç kanë hundur në tyre. Jo, kjo s'është e vërtetë. Po pjesa më e madhe po, sepse un po ta vërtetoj në bazë të votës që kanë dhënë. Po kjo s'është e vërtetë. Po më falni sekond. Po më. Më fal, po çfarë arsye do duhet që ti jepesh Erion Veliet një mandat tret në Tiranë? Nuk po kalojmë jashtë Tiranës. Nuk po kalojmë. Ky njeri a erdhi dhe tha do bëj moratoriumin e ndërtimeve në Shqipëri sepse ne kemi në Tiranë 12,000 pallate ashtu apartamente akoma të pashitur. A tha ky njeri domethënë që un Tiranën do lulzoj në ombrellën time? Dhe këtu do ketu 24 orë. Tania, jemi në mandatin e tretë Erion Veliet. Po ta marr si shembull, a? Po. Strushoj asnjë. E fitoi kundër Belind Kılıçit. Po. Me 60,000 vota. Po. Tani teza juaj mund t'i dhe till, shiko. Teza ime shumë e thjeshtë. Jo, ti bashkë ata, po do ta bëjmë bashkë. Po ja, po ta bëj pyetjen. E di se aty do dilni. E di shumë që ti do thuash, po shiko se ky Belindi nuk ishte fort i denj, po jo, e them unë. Po e them unë pra. Okay. Nuk ishte fort i denj si kundërshtari i zotit Veliet. Kurse un them për kundrejt një personi që ka gënyer në mas të madhe edhe një cop gdhëtje të këtë mata, unë do preferoja të votoja këtë gdhën për kundrejt këtia që më ka gënyer sy për sy. Okay. A është kjo logika apo jo? Jo. Ma thuaj pse. Sepse të dy bashkë, gjithë kandidatët e marrë pjesë në garë, morën më pak vota se gjysma e votave të gjithë banorëve të Tiranës, që do të thotë a priori më shumë se gjysma e atyre që mund të votonin nuk dolën fare në votim. Jo, s'dolën fare, s'ishin fare këtu. Jo, jo, në Tiranë, ja, ja, ja. Në Tiranë, po më lër ta mbaroj tani. Ja, ja. Këtë argument unë mund të ta pranoj në Ersek. Në Tiranë numri i emigracionit është shumë i vogël në raport me banorët që jetojnë këtu. 15% është? 15%. Jo, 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 Tirana është çdo ditë në 12, që do thotë njerëzit banojnë këtu, është një qytet i banuar. Ajo që un po them është kjo. Masivisht njerëzit nuk dolën në votime, e para, e dyta. Mes një partie që ka të gjithë pushtetet sot dhe një opozite e cila ka 2 vite e gjysmë që zihet për vulën dhe ka 6 vite që nuk bën detyrën, të paktën detyrën e saj funksionale, sepse hoqi dorë nga zgjedhjet, nga mandatet e në kaluar, hoqi dorë nga bashkitë, bojkotoi zgjedhjet, pra, si rradhë bojkotoi mandatet, bojkotoi zgjedhjet, më kupton? Ka 2 vjet që zihet, 2 vite gjysmë që zihet për një cop vul. Dhe kjo bëri që njerëzit mos krijojnë besimin e durr dhe kohezionin e durr për t'i përbaur partisë pushtet. Sigurisht që partia në pushtet x% votave do t'i nxjerrë, edhe në nivel kombëtar, edhe në nivel lokal. Pse? Vendet e punës, interesat, lejet e ndërtimit, blerja e votës, presioni. Po pra, janë shumë, të lutem, nuk janë shumë, sepse po të shohësh sot në Tiranë, ai që është kryetari bashkisë sot, e qeverisë qytetin me as 20% votave të qytetit, që do të thotë, ka një depozit prej 80% të votave, ose 70% se duhet të ulem të abime statistikë, që sot nuk e ka mandatuar atë që është kryetari bashkisë, që do të thotë, përgjigja është kjo. Sot, në një masë shumë të madhe, ka ndodhë një ndërgjegjësim. Ajo që duhet bëjmë është ta bashkojmë të kohezion të masë social për t'i dhënë në vazhdim qytetarëve mundësinë që të kenë përbaje opozitare reale.